Pas ish-kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta e ka cilësuar si mashtrim pretendimin e SPAK-ut për provat e reja për procesin gjyqësor që po zhvillohet ndaj tij. Në një reagim të ashpër, Meta akuzoi prokurorët e posaçëm se po ndjekin urdhrat politikë dhe se janë kthyer në garant të pandëshkueshmërisë së Edi Ramës. Kjo gënjeshtër e shpërndarë nga SPAK dhe prokurorëve e provuar si shkelës të ligjit dhe kamikaz të kryekleptokratit Edi Rama është një mashtrim për të justifikuar paraburgimin tim të paligjshëm dhe kriminal, si dhe për t'u dhënë mandate të përjetshme kamikazëve që janë provuar si garant të pandëshkueshmërisë së Edi Ramës dhe armiq të betuar të opozitës dhe pluralizmit politik. Ai shtoi se asnjë letërporosi në asnjë provë tjetër nuk mund të vërtetojë shkeljen e tij të ligjeve shqiptare, amerikane apo ndërkombëtare. Ndërkohë Monika Kryemadhi i është drejtuar zyrtarisht SPAK-ut me disa pyetje në lidhje me pretendimet për prova të reja që lidhen me çështjen e lobimit të LSI-së në SHBA. Ajo kërkon të dijë nëse prokuroria disponon mandate apo dokumente që provojnë pagesa nga partia drejt kompanive lobuese në Washington. Sipas Kryemadhit, deri më tani organi i akuzës nuk ka sjellë asnjë provë konkrete që të mbështesë pretendimet e ngritura në media për lobimin në SHBA gjatë kohës që ajo drejtonte LSI-n.